Tani është momenti për të gatuar super pasta që zihen vetëm 2 minuta. Cili lloj është ai pastave? Bëhet fjalë për gnocchet, nga De Ceco i kemi më të mirat, zihen vetëm 2 minuta. Përndryshe ju që s'keni gatuar më herët gnocchi, gatuhet nga 3 lloje të përbërësve: mielli, vea, si dhe patatën. Pra dallon prej pastave tjera, pasi që si përbërës të tretë e ka edhe patatën. Do t'i gatuajmë sot me salcën pomodoro nga Qirio. 100% e kemi domatet të freskët, kemi këtu që e kam gri më herët një qep, të cilin do t'a fërgojmë pastaj me vaj ulliri dhe pak gjallë. Mu ka hargju hudra e freskët, do të shkoj me hudrë pluhur. Ju si të doni, o me të freskët, o me pluhur s'ka lidhje, dhe djathi më i mirë, djathi parmesan, parmigiano, me njerë për marim fritere. Vaj po thuaj se na është nxe, tani do të marrim një copë gjallë, si gjithnjë. Tek pastat e mia nuk mungon gjallë, pa ja, vetëm një copë të vogël, kështu. Ja, pra, edhe gjallë pa na është kri, tani ta vendosim qepën, ja. Do ta fërgoj mirë e mirë, nuk do ta lëm qepën që të skuqet, vetëm pak sa të zbutet. Qepën ja pra e kemi gati, po shijet. Me njerë do të vendosim në të hudër, pluhur, ja. Ja, kështu. Ta përzije mirë e mirë. Dhe për një minut do të ashtojmë salcën më të mirë, 100% domate pomodoro nga Qirio Eurolabi. Qepa është gati, është momenti pra për salcën e domateve, e ta hapim. U hapë. Ta vendosim të tërën, ja. Ja, të tërën, sepse ajo duke u zi për pak minuta edhe do shkon duke u shtjerë, na haxhohet, absorbohet. Tani, tek salca e domateve do të vendosim pakrik. Shkojmë me piper të zi. Era po vjen, shumë e mirë, mi ka marrë vend. Tani për 10 minuta në temperaturë mesatare do t'a lëm që ta merë valin e vetë salca ku do të ndimoj në shije vaj ullirit, gjalpa, hudra dhe qepa. Do të shtoj më vonë edhe djatë parmezan, por edhe pak mentë, jo borzilok. Do shta me ble borzilok, u rotullova në disa markete, nuk ishte të freskët, pat mentë, asha, din qka, hajta bëjmë një eksperiment, e të shohim se duke marë parasysh se gjethet e mentës kanë shumë, janë shumë aromatizues, të shohim se si do të ndikoj tek gnocchit tona. Uj, po thuaj se sasna ka vu për gnocchit, salca, po ashtu, ja, po shijet sa trasha, e kemi kamera afer, ja. Ja, pra, në temperaturë mesatare, na ka vlu, thash që nuk kam gjithë borzilok të freskët. Hajë të shojmë se qëfar magjie do të na jetë gjithja e mentës. Duke e ditë sa e fuqishme është mbi gjitha edhe e shëndetshme. Do të shtojmë pak gjithë që të fitojmë një aromatizues në ndryshe. Se jemi mësu me i pa gjithë e mentës vetëm fund dekor kështu në pjata në restorane. Hajë të shojmë që është me e hangër mentë. Tek salca, do të shtojmë djathë parmezan. Ja, pra, mjafton edhe djathë, ta përzije mirë, mirë, ja. Edhe uji po thuaj se ka vlu, është momenti që t'i vendosim për t'i zier. Vetëm 2 minuta, tash 5 minuta, drekën e kemi gati. Gnocchit nga De Ceco. Ja. Ja, pra i kemi hapë, po du me demonstru si duket një gnocchi. Pra humbur ko, po i vendosim me uzim me njëherë, ja.
njokit, janë gati, salsa është gati, është momenti që t'i vendosim njokit tek fërterja, ja kështu, ja si që duke na. Fantastike. T'i vendosim direkt në fërterja, ja kështu. Njokit i kemi vëndos. O, zot, me ftyr po m'vjen me himran. S'kom hangër prej djeshi, ku s'ti qokolade, kom hangër gjithë ditën. Edhe pak parmezan për fond, a? Do të nxjerrim edhe në pjatë, po edhe pak qëto, se e mirë. O, zot. Ja, pra, mjafton. Po i përzijem për herë të fundit. Dhe po i servojmë. Gati pra janë, wow! Përdalim për herave të kalume, kam vendosët me ja servu tëftuarës në fërtire. Pastat, besoj që keni hangër në për restorane, mu më ka ndodhë edhe më ka pëlqy shumë. Duhet kur shkoj me i ble edhe një dy që shtu ose një, se kam shkoj ku marrë një për palacinka. Dë vogle, a kështë që vetës që to një 2-3 edhe që to për Leonorën, kështë që po i servojmë. Dhe të tjetra. Dhe, krejt për fund, pak gjethe në mes dekorative, ti zgjedhim gjethe. Ja, kështu. Qa, si në restoran. Ja. Super prezentim shikuesan, për tere, ja fra, na vjen do një iftuar më special. Po, atë themi mamma mia. Pash mamma mia.